Ulësira e Shkodrës nuk pritet të përmbytet për shkak të hapjes së portave nga hidrocentrali i Fierzës. Garancinë e jep Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri, i cili thotë se deri më tani ka skadash menaxhuar mirë. Nuk besoj të kemi përmbytje apo rreziqe që vijnë për shkak të shkarkimeve të pakontrolluara. Siç po e shikoni këtu shkarkimet, gjithçka është e kontrolluar. Agregatet po punojnë me fuqi të plot, do të thotë po prodhohet energji ditë dhe natë dhe po shitet energji, energji që normalisht ose ujë që do t'ikte dëm, dhe nga ana tjetër po bëhet një shkarkim i kontrolluar rreth 400 ca metra kub, i cili është tepër i mjaftueshëm për të mbajtur balancën e pjesës së rezervuarit që të mos ngrihet më ose të ngrihet me nivele shumë të vogla brenda kuotave që janë pranueshme. Për të bërë më i bindshëm, Gjiknuri foli për respektim të rregulloris në hapjen e portave në moment të arritjes së pikës maksimale të prurjeve. Për herë të parë, menaxhimi i kuotave dhe hapja apo mbyllja, siç e quajnë populli, të portave nuk bëhet më me urdhër politik, por respektohet një rregulloria. Atëherë kur ka prurje të caktuara, vendoset të bëhen edhe eksportet e energjisë shitje, që quhen shitje emergjence, por nga ana tjetër dhe hapje të shkarkimeve të kontrolluara që të mos shkaktojnë përmbytje. Dhe jo siç dikur bëhej më parë fatkeqësisht, ku urdhëroheshin me telefon të mbaheshin nivelet e caktuara për arsye të tjera, gjoja të quajtura ekonomike. Deklaratat ministri i energjisë i dha pasi i shoqëruar nga ambasadori i Zvicrës në Tiranë, Christopher Graf, vizitoi investimet e financuara nga qeveria helvete në hidrocentralin e Fierzës.